Se majoranța nu zgjodhi votat e Elurzim Bashës, sepse nuk mjaftonin 84 vota dhe detyruat shkoi te votat e Berishës apo çfarë? Nuk e di, nuk kam shumë për të thënë sepse nga që nuk jam jurist, nuk e njoh fare këtë fush, por kam të drejtën time, po themi që të dyshoj. Descartes na ka mësuar që duhet dyshojmë. Po. Pra një shtet brutal, një shtet mizor, që u vjedh njerëzve jetën, vitet, pasurit, gjithçka. Këtë fytyrën humane që thot avokat për parim Caca, vështirë se mund ta ketë kaq sinqert. Po. Për mua, nga eksperienca, me çfarë kam dëgjuar, thashe theme, nuk po them se e di, po thashe theme, këta deputetët që rendin për të futur nene dhe amendime në amnistin penale... Më kalo pak edhe një propozimet e Bardhit, lutem, po. Në qoka. Po, këta rendin me çanta në për shpit burgosurish dhe mbushin çantat plot, pra është një mundësi për të siguruar pushimet në Turqi, apo në Barcelon, në verën e ardhshme. Për deputetët. Ke për opozitën se majoranca i ka të ndaluar pushimet jashtë. Sipas urdhrit të Ramës, pushon njëri jashtë. Po, patjetër, por ata shkojnë me shërbim. Urdhri i kështu është. Për çfarë periudhë? Për këtë. Do të cili nga mandatet, po. Nuk dish të them për këtë, pastaj pse zgjodhi Berisha dhe nuk zgjodhi Bashën? Po, duke qenë se Berisha ka më shumë njerëz, po rrjedhoi ka dhe më shumë burgosur. Ja. Ktheu këtë teoria që them fillim. Ka dhe më shumë burgosur. Ka një teori tjetër, është ajo që është e reformës. Unë kam bëa batut pra. Po. Shikoj, historia është që ata unë ndryshe nga... Po, përsëritet e njëta gjë si në 2002-shin? Ndryshe nga Diplosi, unë mendoj që politika shqiptare është në të njëjtën lojë. Pra, sa herë politika shqiptare arrin ato që quhet qorë sokaku i mundësisë saj për vazhdimësi, pra diskutohet legjitimiteti saj ndërkombëtar, legjitimiteti saj ligjor, legjitimiteti saj politik, por edhe legjitimiteti elektoral, se ta themi këtë gjë që shumicat në Shqipëri nuk përcaktohen nga populli, përcaktohen me ligjë, përcaktohen me banda, përcaktohen me oligark, përcaktohen me para, përcaktohen me media. Thaq par avokati, pse s'krijohet poli i tretë? Po ja për shkakun të zëm. Prej muajit nëntor, duhet të falenderoj për shkakun për para publikisht. Unë jam bërë grup i gatshëm i Denis Mingës apo jo? Po. Unë jam çdo javë tek ty. Çdo javë jo, po një herë në dy javë, po. Po, një herë në dy javë, po. Po. Qoftë të thash simbolikisht, po. Unë do marr për opinionin që thua, dakor, kështu që si shpjegohet që asnjë media tjetër nuk mufton? Mos ma ke thënë një herë tjetër, po çfarë interes? Një sekond, pra, jo. Mos u futë në debate që s'ka lidhje tani për publikun. Po nuk publiku do të di opinionin tënd, jo pse të ftojnë të tjerë. Po jo, po ka rëndësi pra, sepse ky do polin e tretë. Publiku do pse nuk lind një sfidë politike. Si mund të votohet një sfidë politike që nuk lejohet të lind? Unë ta kam përpyetur pse nuk e futur te poli i dytë. Kjo është kjo ka qenë pyetja. Bashkohem unë me këtë. Pse nuk bashkohesh? Bashkohem unë me këtë. Nuk ka shans të bashkohesh. Pse nuk bashkohem me PD-n? Me PD-n që kërkon zoti Kthupi. Po jo mur. Kjo është shumë joshëse. Ja, zoti Kthupi është aty në Bashë. Çka ka? Basha ka mjaftueshëm aq sa ka, bleti numëroi edhe ca kohë, vërdallci të spihet, por nuk është ai sport sipas vizionit që kam unë politik që më takon mua ta bëj. Ajo që unë mendoj, unë jam i gatshëm të bashkohem me këdo, që synon realisht të krijoj war roomin. Po. Dhomën e luftës. Parimisht me vlera, me ide, me vizion, me doktrinë politike, me thel politik, ku askush nuk asimilohet, por të gjithë kanë identitetin e tyre të fort, dhe askush nuk mbi vendos numrat për të shuar dhe për të fshirë identitete. Loja e prerëshme e politikës shqiptare ka qenë gjithmonë kjo. Ta. Këta janë si aty elefantët që edhe kur bëjnë dashuri, edhe kur bëjnë luftë me njëri tjetrin, shkatrojnë pyllin. Dhe këte bëjnë sepse këta kanë nevojë të konfirmojnë dhe rikonfirmojnë njëri tjetrin si faktorët dhe është ajo loja që e thamë edhe në radhën e kaluar. Këta duan të ketë vetëm dy ekipe. Pra duan të trajtojnë si një lojë që vetëm dy ekipe bëjnë ndeshje kthimi, ndeshje. Okay. Mirë. Pra këta nuk duan që në Shqipëri të lindë diçka tjetër. Të zgjerohet aspekti. Shkojmë publicitet dhe rikthehemi për pjesën e fundit të emisionit.